Nëse anëse parë të kuvendit e cila mbajt pas më shumë se një muaj mungese, Ministreja Ekonomisë Artane Rizvan Ulli, sërish para deputetve prezentoi qëndrimet e saj lidhur me projektin e gazqjellësit. Ajo tha se projekti i gazqjellësit do të bëhet nëse është në interes të qytetarve dhe të shtetit të Kosovës. Opsioni i gazit do të konsideruat bashkë me opsione tjera në kuadrë të studimit të opsioneve për furnizim të energjisë. Gazqjellësi do të bëhet nëse kjo është në interes qytetarëve dhe të shtetit të Kosovës dhe në përputhje me strategjinë e Kosovës. Së pari bëhet strategjia, studimet paraprakisht strategjia e pastaj merren vendimet për projekte specifike. Krahas kësaj rreth projektit të gazqjellësit foli edhe kryeministri Albin Kurti. Sipas tij, Kosova nuk ka humbur asnjë fond nga projektet e MCC-s për energjinë dhe se frika dhe paniku për prishje të marrëdhënieve me SBA-n janë të pavenda. Nuk na kanë humbur kurfar fondesh dhe nuk ka absolutisht kurfar dëmtime të raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Frika dhe paniku i tillë janë të pavend, nuk ka nevojë as tiket ndokush e as më pak të shpreh publikisht që ti përcjell tek të tjerët. Megjithatë, qeveria është kritikuar nga opozita lidhur me refuzimin e projektit të MCC-s. Kryeministër, mos u zgërdhij se puna është shumë serioze. Qeverisa jote e ka refuzuar projektin më të rëndësishëm, më shpallës së pavarësisë së Republikës së Kosovës. Duke i ditur pengesat në zhvillimin ekonomik dhe se furnizimi jo i sigurt dhe i pamjaftueshëm me energji pra në Kosovë veç është realitet për shkak të infrastrukturës së varfruar dhe të vjetër. Gjitha këto konstatime veç janë të vlerësuame dhe të pranueshme, atëherë është e logjikshme që t'i japet rëndësi dhe të vazhdohet me projektin e MCC-s. Projekti gazqjellësit është infrastrukturë bazike energjetike. Për ta refuzuar shtrirjen e infrastrukturës bazike energjetike është i thuash jo këtij zhvillimi. Është i thuash jo bashkëpunimi strategjik me Shtetet e Bashkuara, insistoj. Është i thuash po gazqjellësit rusë në Ballkan. Përgjigje këtyre akuzave ju dha edhe deputeti i vetëvendosjes Haki Abazi. Asnjë zyrtar i vetëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës asnjëherë në asnjë moment nuk e ka cilësuar çështjen e gazit problematik. Kështu që thoja një qytetarë të vërtetën që ekziston, e jo interesat që më shefën për mrapa projekteve. Debati për gazin eskaloi në fyerje ndaj kryeministrit.